Si që kam thonë edhe në pohë, në bisedën që kemi bërë për parë për këtë pikë, unë të besoj që ardhja e rrutës është një lajm i mirë për rajonin. Për rajonin apo për shqiptarët, thoni ju? Për rajonin përgjithësi. Okay. Le të themi për rajonin. Pra, pasi, e kupton, sekretari përgjithësi në këtë rast është shumë më tepër se sa një vend. Dhe e them kështu sepse mos harroni që rruta edhe kur ka qenë, domthonë, jo vetëm kryeministër, por edhe kur ishte kryeministër, po ishte politikan aktiv në Menaton, ka ardhur dhe ka bërë një vizitë apo sa fazë së bashku me Macron, mos gabohem, si të dërguar të NATO-s dhe BE-s për të aktivizuar së përrit, të riaktivizuar dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe edhe marrëdhëniet e tij me udhëheqësit të Kosovës kanë qenë përgjithsisht mjaft mira. Kështu që unë besoj që ai do të ketë si prioritet bilon e përmendë si një nga prioritetet, pra do të ketë në prioritetit ja së pari forcimin e rolit të të ketë forit aty, por edhe gjithë kontributet e tjera. Këtu unë do të përfshija me kënaqësi edhe të ardhmen, nuk e di të afërt apo afat mesme të Kosovës si antar i NATO-s. Pse, padyshim, çfarë mund ta pengoj? Padyshim dihet përveç elema aspektin politik Kosovë-Serbi, por forca e sigurisë Kosovës. Besoni që është aftë për të qenë që tani pjesë e NATO-s? Ato stoviten bashkë, duke parë nivelin e ushtarakëve, armatimeve, pajisjeve që FSK-ja ka. Në këtë aspekt unë do të thoj që Kosova është e gatshme më që nesër në NATO. Okay. Përse përket se kanë trupa shumë të mira, janë të stërvitur mjaft mirë dhe të pajisur me qira fjalë mjaft mirë. Dhe përveç tjerave, është kënaqësi të shikosh, janë shumë ushtarakë që janë shkolluar nëpër shkollat e vendeventare të NATO-s, të cilët kanë qenë ndër më të mirë që kanë mbaruar shkolla në ato vende. Pra, kanë edhe oficerë me cilësi të veçanta, do të thosha. E kuptoj, por... Por, mara politike, kjo nuk është shkollash. Por, gjithmonë ka një por. Gjithmonë kjo por i anës politike. Të nuk e shmangim dot. Dhe Rute nuk ka qatë bëgë të besoj, apo mund të ketë e këtu ndikim, Rute? Ma fali dhe njërë? Ka qëfar të bëjë Rute të pjesa politike, mund të bëjë diçka, apo aty ka duar të lidhuraj? Nuk besoj. Rute ka shumë të bëjë, dhe sekretari përgjishëm është vërtet facilitus i të gjithë aspektit politika, dhe është pikrisht për uthesi politikë i NATO-s, dhe një nga gjëra që mund të bëjë është pikrisht kjo që ti kërkohet, ashtu si që ka bërë me qira fjalla dhe Stoltenbergu, vëndëve mos një ose që të afrohen më tepër me Kosovën, të rishikojnë me pozicionet e tyre, pasi asnjë gjë s'është dhënë një herë për gjithmonë. Kështu që në këtë aspekt, Rute ka të bëjë shumë. Por, edhe përfshirja e Kosovës, ushtrisë së Kosovës ose FSK-s nëpër aksione qofte nëpër stërvitje, po. Stërvitje qofte edhe humanitare, qofte domethënë stërvitje ushtarake, siç bëhen në vendet anëtare të NATO-s, do të ishte është një diçka që Kosovën e ndihmon të afrohet të përparoj në rrugën drejt NATO-s. Pasti, si që ju e dini, vetë Rute bashkë me udhëheqësit e tjerë të Bashkimit Evropian dhe NATO-s kanë thënë qartë që e ardhme e Kosovës është euroatlantike. Pra, në Europë, në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Mirë, po ambasador, qëndrojmë pak tutje kjo e ardhme euroatlantike. Nëse për Kosovën e dim dhe gjithë të themi e gojmë plot, Serbia e ka zgjedhur nuk do të jetë pjesë e NATO-s. Nuk do më, është shumë e qartë. Tani pse duhet vijoj NATO të allastoj, përëndime të allastoj, Tamari, me të mira, nuk duan të jenë pjesë e NATO-s. Në rregull, zgjedhja e tyre armatohen nga Rusia, nga Kina, mund ndryshoj çfarë. Edhe nga Franca, po okej, Franca e lëmë se është pjesë e NATO-s, po nga këto vënde që nuk janë vënde, asë vënde mike, nuk mund të quajmë, shu që pse duhet vjojmë të mbajmë me kimet, si shtot populli Serbinë, se mos nga bënë gjëmën. Qiko, nuk dhe të thoshë që e manë me kimet, por, më mirë të mbajmë ardhënë të mira dhe të rri, atë dhe mund të majë pozicion, letë temi, të moderuar, se sa të kalojnë në Rusisë plasisht, veçanisht Rusisë, për arsye sepse së pari do të ndonte vetë në vetë, por kuptohet edhe do të ishte një problem në mes të Bashkimit Evropian. Por problem sigurie. Patjetër, patjetër, po duke qendruar te problemet e sigurisë, me që i cituat ambasador me Rusin, sa vëmendje që vijon tjetër Rusia në këtë pjesë botës. Sepse flitet her pas here që Rusia ka vëmendjen më shumë në luftën në Ukrainë, duke sigur janë zbehur interesat e saj në Ballkan, por si është e vërtetë?
Shikon, unë nuk besoj se Rusia i ka zbehur interesat në lidhje me Ballkanin. Rusia e din që Ballkani ka qenë gjithmonë politikisht ka qenë oborr i mbrapa me Rusisë, flas për Ballkanin për si slav të pjesën slavë të Ballkanit, edhe si të tilla ka qenë edhe një plasdarm përballë Evropës ose në brenda Evropës. Kështu që ato nuk kanë përtej çdor asnjëherë dhe këtë me këtë duhet të pajtohemi. Duhet mësojmë të bashkëtojmë me këtë që thonë ju. Nuk ka rrugë tjetër. Por sigurisht përsëri kjo pra është një brez i gjerë nga i cili shkon nga zeza në të bardhë dhe është para mirë do të ishte që jemi diku në mes, pra ato ndërsa mbajnë lidhje që le të themi historike që kanë me Rusinë apo edhe me Kinën ose edhe ekonomike do të thosha. Evropa mos harroni që ofron të paktën nga ana ekonomike është mjaft më atraktive se sa Rusia. Dhe si e tillë Serbia me mençuri luan në dy ose tre karrige dhe përfiton në një mënyrë nga të tre. Mos harroni që Serbia, duke qenë shteti më i madh i Ballkanit Perëndimor, është edhe përfituesi më i madh i granteve ose i investimeve që bën Europa në zonën tonë. Mirë, po atëherë kjo nuk dëgjon, duke siç e thonë ambasadori, nuk është fare fair. Që ajo duke qenë me 2-3 karrige, sërish ka është përfituesia më e madhe, është ajo mbahet me kimet. Tani po ashtu dimë edhe ne të bëjmë kështu që të marrim